Një shpërtim i madh ndodhi mbrëmjen e së premtes në komunën e Zubim Potokut, në veriun e banuar me shumicë serbe, i cili ka dëmtuar rënd një kanal të furnizimit me ujë nga liçeni i Ujmanit në disa qytete të vendit. Liçeni i Ujmanit, që serbët e quajnë Gazivod, është ndërtuar në vitet 80 dhe një pjesë e tij shtrihet në Serbi. Ai ka rëndësi sepse furnizon me ujë disa qytete të Kosovës, përfshir Prishtinën dhe korporatën energjetike. Liçeni i Ujmanit është një nga pikat e nxehta të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Pas shpërthimit, kompania rajonale e ujësjellësit Mitrovica njoftoi se ka ndërprer furnizimin me ujë të pishëm për shkak të dëmtimit të një pjese të kanalit furnizues dhe ju bëri thirrje qytetarve të sigurojnë rezervat e ujë të pishëm. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha në një konferencë shtypi rreth mesnatës se sulmi i së premtes është akt kriminal dhe terrorist i kryer nga fshinjë verior i Kosovës, i cili synon të dëmtoj infrastrukturën kritike dhe më të rëndësishme të vendit. Sulmi është kryer nga profesionist, është sulmi i rradhës, kriminal e terrorist, që ne besojmë se vjen nga bondet e dirigjuara dhe të orkestruara nga Serbia, e cila ka edhe interesin, edhe gatishmërin, edhe aftësin për të shkaktuar sulme e dëmtime të këtilla, në rastin konkret duke përdorur një sasi të madhe të eksplozivit në një nyje kyçe ku riparimi është i vështirë. Sipas kryeministrit Kurti, nëse dëmi nuk riparohet, një pjesë e Kosovës rrezikon të mbetet pa energji elektrike dhe ujë të pishëm. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani në reagimin e saj në Facebook tha se bandat kriminale serbe do të humbin çdo betejë me institucionet e Kosovës në përpjekjet e tyre qyçare për të sulmuar infrastrukturën jetike të Kosovës nëpërmjet akteve terroriste. Shpërthimi u dënua më njëherë nga lista serbe, subjekti kryesor politik i serbëve të Kosovës, e cila tha në një deklaratë se ky sulm ka rrezikuar furnizimin me ujë të qytetarëve. Duam të theksojmë qartë se ky akt është absolutisht në kundërshtim me interesat e popullit serb dhe kërkojmë nga KFOR dhe ULEX hetim të menjëhershëm lidhur me të. Shpërthimi në kanalin furnizues me ujë nga liçeni i Ujmanit ndodhi pakor pasi policia e Kosovës njoftoi se ka shtuar masat e sigurisë në të gjithë vendin me qëllim parandalimin e incidenteve të natyrave të ndryshme. Sulmi i së premtes në kanalin e ujit ishte i treti në një periudhë 72 orëshe në veriun e Kosovës. Granata dore u hodhën më parë në një stacion policie dhe në ndërtesën e komunës në Zveçan, duke lënë pas dëme materiale, por pa pasoja në njerëz. Ndërkaq të martën e kësaj jave, persona të panjohur hodhën dy granata dore në oborrin e stacionit policor në këtë komunë.